Premtimet e pambajtura nga majoranca kanë qenë në fokus të bashkëbisedimit të kreut të opozitës Lulzim Basha me banorët e ishmit të Durrës. Basha tha se premtimet të cilat sollen në pushtet të majtën për shëndetësi falas apo për kompensim të lekëve të ilaçeve për sëmundjet e rënda kanë qenë vetëm mashtrime elektorale. 5 milion dollar nga fondi kompensimit për insulinën dhe për sëmundjet e rënda, ku janë zhdukur? Ku janë 100 milion dollar që duhet ishin sot në arkën e shtetit me taksat e rritura, me aksizat e rritura? Ku janë? I fali ose ndau 600 milion euro me qezin. Se prandaj ka kërcitur kërbaçi mbi kokat e shqiptarve. Prandaj rrëmohet deri në 100 darkën e fundit në xhepat tuaj. Do t'jap llogari me 21 qershor, do t'jap llogari Nishën, do t'jap llogari Durrës, do t'jap llogari Tiranë e do t'jap llogari gjithë Shqipërinë. Basha u ndal tek varfëria, papunësia e taksat e larta, që sipas tij po rrënojnë familjen shqiptare. E di që keni shpresuar ato 300 mijë vende pune që s'u hapën kurrë. E di që keni votuar për ulin e çmimit energjisë dhe tani ju kërcasin syt ku shikoni faturat e rriturat e energjisë. E di që keni besuar se do të merit me të vërtet subvencione, se do e pagunit naftën më lirë, se ilaçet do të keni falas dhe sot nuk dini nga t'ja mbani, sepse gjitha kushtojnë më shumë, por ju keni më pak lek në xhep. Basha u kërkoi votën qytetarve që pas 21 qershorit gjithçka të ndryshoi për të mirën e banorëve dhe familjeve shqiptare.